Përgjaket fushata elektorale në Elbasan vritet në mes të qytetit Pirin Gjuvani nga ato shtëna dhe dytë plagosur me styre një police. Arrestohet autori plagosjes, aktivistit demokrat në Kavaj dy ditë më parë në pranga dhe dy bashkëpunëtorë që nuk kallëzuan krimin. Policia e Vlorës procedon dy të rinj për krime zgjedhore, dyshohet se dhanë lek për blerje votash në favor të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Shoqatat e biznesit bashkohen kundër ligjit të ri për strehimin social, ndërtuesit detyrohen të japin 3% të sipërfaqes për familjet në nevojë. Maqedonia e Veriut nënshkruan marrëveshjen me Serbinë për marrjen e vaksinës ruse Sputnik 5, por shpejtohet procesi ndarjes së dozave në vendin qing. Mirëdita, zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 në ekranin e televizionit kombëtar Vizion Plus. 4 ditë para zgjedhjeve, fushata elektorale në Elbasan është përgjakur. Pirin Gjuvani, një mbështetës i Partisë Socialiste, u zhvillua për vdekje në mes të qytetit. Nga të shtënat mbetën të plagosur edhe dy persona, mes të cilëve dhe një punonjëse policie. Nuk dihen ende rrethanat e plota të ngjarjes, por dyshohet se krimi ka motive politike. Një sherrë mes militantëve në Elbasan degradoi në përdorimin e armëve ku përpasoi humbi jetën një person dhe u plagosën dy të tjerë mes të cilve një efektive policie. Viktima është Pirin Gjuvani, mbështetës i Partisë Socialiste. Ngjarja u regjistrua në lagjen 5 maj pas një debati mes simpatizantësh të partive politike. Sipas informacioneve paraprake, disa militantë ishin duke shpërndar ndihma në zonë ku u regjistruar përplasja mes përfaqësuesve të forcave politike. Drejt vend gjarjes janë nisur forcat rene, ndërsa po ushtrohen kontrole të shumta në zonë për kapjen e autorve, si dhe personave të tjerë të përfshirë në incident. Pas pak qashtes do kemi një lidhje direkte me Elbasanin, aty ku është nisur gazetari jone Sido Barkaj për të mësuar më tepër detaje rreth kësaj ngjarje të rëndë, e cila ndodh vetëm pak ditë para zgjedhjeve të 25 prillit. Ndalemi me të tjera zhvillime. Policia ka arrestuar gjatë natës në ndriçim Jonuzin, personin që plagosi me armë aktivistin e Partisë Demokratike në Kavaj. Në pranga ranë dhe dy shokët e tij që akuzohen për moskallëzim krimi. Arrestohen nga policia tre autorët e plagosjes të sekretarit të Partisë Demokratike në Kavaj, Bledaro Kështuni. Në pranga kanë rënë Ndriçim Jonuzi, si dhe Dorian Troplini dhe Markel Shtylla. Jonuzi akuzohet për armbajtje pa leje dhe plagosje e rënd me dashje, ndërsa Troplini dhe Shtylla akuzohen për moskallëzim krimi. Pas një debati për kalimin e makinës në rrugë, Jonuzi është futur në zyren elektorale të Partisë Demokratike në qytetin e Kavajës dhe ka qelluar me pistolet mbi 27-vjeçarin Bledi Okshtuni, duke plagosur në këmbë. Edhe pse ngjarja në fillim u dyshua si një përplasje me motive politike, vetë autori i krimit shpjegoi përmes një videomesazhi në rrjetet sociale se konflikti nuk kishte lidhje me politikën. Ndriçim Jonuzi është një person me precedent penal. Ai është dënuar në Itali me 8 vite burg për vrasje pa dashje dhe më pas është arrestuar në Kavaj nga forcat speciale. Pas daljes nga burgu, ai u bë sërish protagonisti një krimi dhe tashmë duhet të përballet me dy akuzat të reja. Dy të rinj, njëri prej të cilëve me origjinë turke, u procedua nga policia e Vlorës për krime zgjedhore, ata dyshohet se po shpërndarin lek për të siguruar vota në favor të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Policia e Vlorës goditi këtë të mërkurë një rast të shit blerjes së votës. Abdul Gafur Balikci, 23 vjeç, me origjinë nga Turqia dhe Juristeld Muçaj, 24 vjeç, u proceduan penalisht pasi akuzohen për krime zgjedhore. Dy të rinjt dyshohet se kanë bashkëpunuar me njëri tjetrin për sigurimin e disa votave kundrejt pagesës në interes të forcës politike Lëvizja Socialiste për Integrim. Burime pranë grupit hetimor thanë për Vizion Plus se 24-vjeçari Juristeld Muçaj dyshohet se ka marrë në kohë të ndryshme shumë aparash nga shtetasi turk me qëllim shpërndarjen e tyre tek disa të afërm, të cilët më pas në 25 prill të votonin për LSI. Gjatë ndalimit, dy të rinjve mësohet se ju gjet një blok ku ishin shënuar disa emra të personave që mendohet se do u blinin votën. Ndërkohë po analizohen nga ana tjetër dhe bisedat telefonike si edhe mesazhet që dy të akuzuarit kanë shkëmbyer mes tyre gjatë komunikimit që kanë pasur me njëri tjetrin, por edhe me persona të tjerë. Çështja ndaj dy të rinjve do i kaloj për hetim prokurorisë së posaçme antikorrupsion.
Ndërkohë, LSI e ka cilësuar aksionin e policisë si të nxitur politikisht me qëllim trembjen e votuesve. Në një reagim në rrjetet sociale, zëvendës kryetari I LSI, Luan Rama, I bën thirrje prokurorisë që të hetojë dhe të zbardhë të vërtetën. Kjo është hera e dytë që policia godet raste të shitbljerjes së votës. Pak ditë më parë, në Puku arrestua 45 vjeçari Vasil Shabani, ndërsa u procedua penalisht drejtuesi politik I LSI, Demir Syla, pasi dyshohet se do të blinin vota në favor të LSI-s. Akuz kjo që u mohua nga drejtuesi televizje socialiste për integrim. Presidenti Meta u bëri thirrje qytetarëve të bashkohen në përpjekjet për ruajtjen e votës në 25 prill, ai tha se Edi Rama është rreziku kryesor I zgjedhjeve. Po nëse kryeministri me 71 mandate në mënyrë të ndershme, atëherë Meta është I gatshëm të dorëzojë mandatin e presidentit. Ilir Meta doli sërish përpara mediave për të dërguar disa mesazhe. Fillimisht ai u ndal tek incidenti në Fier, ku I kërkoi Kedi Mehmetat që t'i largonin banderolet e LSI-s, pasi e gjithë situata e krijuar nga kryetari I bashkisë së Fierit ka vetëm një qëllim. Të krijohet ideja sikur LSI-a me porositë presidentit, me porositë presidentit, se ju çdo gjë bën me porositë presidentit. Prish mitingun e Partisë Socialiste. Dhe një diplomat I korruptuar të shkruaj që pati gjëra këtej, por pati dhe probleme këtej nga krau tjetër. Por kur pyet se cilët janë këta ndërkombëtar të korruptuar, kreu I shtetit refuzoi të komentonte duke u ndalur vetëm tek respekti që ka për ta. Ndërkombëtarët janë shumë të respektuar, zgjedhjet do t'i mbrojnë shqiptarët. Zgjedhjet kanë vetëm një rrezik, ky rrezik e ka emrin Edi Rama, një kuisling që kur diset jashtë Shqipërisë. Ilir Meta më pas kishte edhe një apel për të gjithë qytetarët e Fierit. U bëni thirrje të gjithë grave e gjithë burrave të Fierit. E të Malakastrës, ti mprejnë sfurqet, kosoret, sopatat, që kanë, se kanë ato, ose janë mitë të pune, e ti kënë gati për ditë në djel, e po preki vote e vetme, si që bënë gratë trimet Libovshës në 94, ashtu do të bëjë gjithë Fieri dhe gjithë Shqipëria me nkrye presidentin. E pas ulmeve, Meta foli nga pozita e ligjvënësit e jo presidentit, kur përmendi personat e inkriminuar në administrat. Pas njeri që do të përfshihet në krim zgjedhor, nuk do të ketë më vend në administratë publike të Republikës Shqipërisë, mas 25 prillit, do ketë ligj të posaçëm. Po si ligjvënës, Meta foli dhe për reformën në drejtësi. Do fëllë do filloj punën me ritëm të pa parë në 26 prill, t'jeni të sigur. As një ligj I reformës drejtësi nuk do të preket, që t'i japim një lajt mirë Edi Ramës, se e ka meraka I reformën dhe. As një ligj. Do të punohet me ligjet që ka bërë Edi Rama. E në fundër I përsëriti gatishmërinë e tij për të dorëzuar mandatin e presidentit. Nëse Edi Rama merr 71 mandate në mënyrë demokratike, do t'i jap edhe mandatin e presidentit. Ti marrë të gjitha, pa asnjë problem. Nëse ky është vullneti I popullit shqiptar. Ama u prek një vot. Edi Rama nuk do të gjej vrim ku të futet. I rikthemi edhe njëherë ngjarje së rëndë që ka ndodhur pak minuta më parë në qytetin e Elbasanit, aty ku është vrarë Pririn Gjuvani dhe ka mbetur të plagosur dy persona, një prej cilëve punonjëse e policisë. Më tepër detaje rreth kësaj ngjarje do t'na jap gazetari ynë Sido Barka, I cili ka mbërritur në qytetin e Elbasanit. E Sido, detaje të tjera rreth kësaj ngjarje. Përshëndetje pranvera, në fakt një ngjarje rënd ka tronditur para pak minutash qytetin e Elbasanit dhe jo vetëm. Në 4 ditë përpara zgjedhjeve parlamentare të 25 prillit të shënuar një tjetër krim vrasje në qytetin e Elbasanit ku dyshohet viktima pra është Pierin Gjuvani I cili ishte I përfshirë në fushatën politike të Partisë Socialiste. Madje më herët ai është akuzuar dhe nga opozita si I përfshirë dhe në sherrin konfliktin fizik mes mbështetësve të Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste para pak ditësh në qytetin e Elbasanit ku akuzua si ishte I përfshirë pra duke nxitur dhunë dhe madje është marrë dhe me shitje blerje votash këto akuza të ardhura nga opozita. Në raportohet gjithashtu se para pak minutash se sa të ndodhte krimi ku mbeti vdekur pra shtetasi Pierin Gjuvani ndërkohë janë plagosur dhe tre qytetarë të tjerë mes tyre është një efektive e policisë e forcave shqiponja ndërkohë është plagosur dhe dhëndri I viktimës I cili ndodhet në spital në gjendje të rëndë, por deri në këtë momente nuk kemi informacion të detajuar për gjendjen shëndetësore të tre të plagosurve. Ajo që raportohet dhe dyshohet
sepse konflikti ka qenë me profil politik, pra pak më përpara ngjarjes ka patur një përplasje mes simpatizantëve të Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste dhe menjëherë më pas sherri ka agravuar deri në vrasjen e Pierin Gjuvanit. Në këto momente që ne flasim, siç duken dhe nga pamjet, ndodhemi në një nga postobllogjet e policisë të cilat janë ngritura në qytetin e Elbasanit dhe jo vetëm, por edhe në qytetin e Tiranës, ku po kontrollohen imësisht të gjitha automjetet, sidomos furgonat ose mjetet me xhamat e zinj për personat e dyshuar. Kjo do të thotë se policia e ka pikasur pa personat të cilët janë përfshirë në këtë ngjarje kriminale ku janë mund të jenë shpallur dhe në kërkim dhe autorët. Deri në këtë moment që flasim, është një informacion paraprak. E si do kemi detajet e këtyre personave të dyshuar? Ende nuk është bërë e ditur nga policia, nuk ka ardhur akoma një informacion zyrtar, këto janë dyshime paraprake ku policia po heton. Madje në vendngjarje në qytetin e Elbasanit, në lagjen 5 maj ku ndodhi dhe vrasja, është nisur me urgjencë dhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, zoti Ardi Veliu, si dhe drejtori i policisë kriminale, Tonin Vocaj. Cilat kanë qenë reagimet pas kësaj ngjarje? Fillimisht ashtu sikurse the edhe ti, dyshohet se është për motive politike, duke qenë se është dhe Pierin Gjuvani një person me një background politike dhe një emër i diskutuar edhe në këtë fushatë elektorale në zgjedhjet e 25 prillit, cilat kanë qenë reagimet e para pas ngjarjes? Në fakt, reagimet e para kanë qenë ato politike, ku kanë hedhur akuzën ndaj palës së kundështarit. Deri në këto momente nuk kemi asgjë një reagim zyrtar, sepse po punohet për më tepër për zbardhjen e ngjarjes, janë thjesht informacione paraprake. Ajo çka dyshohet është sepse vrasja mund të ketë prapavi politike për shkak të një debati që kanë zhvilluar mbështetësit e Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste përpara se të ndodhte ngjarja, ku dyshohet se Partia Demokratike ka ndaluar pa një mjet ku ishte dhe vet shtetësi Pierin Gjuvani, mbeti dhe i vdekur pas përplasjes. Deri në këto momente këto janë informacione paraprake për vera, nuk mund të flasim. Megjithatë policia po heton ngjarjen dhe presim dhe një reagim nga ana e policisë së shtetit. Në këto momente i po kontrollohet dhe një makinë pra me xhama të zinj për autorët të dyshuar nga policia. E theksoj se tre të plagosur nuk dihet gjendja shëndetësore e tyre, njëri është i plagosur rënd i cili është dhe i afërm, pra dhëndri i viktimës. Është dhe një punonjëse policie. Janë dy apo tre të plagosur? Sipas informacioneve paraprake dhe burime nga spitali, raportohen për tre të plagosur. Njëra është efektive policisë e forcave Shqiponia, personi tjetër plagosur që gjendet në gjendje të rëndë, pra është dhëndri i viktimës, si dhe një shtetas tjetër gjithashtu i plagosur. E si do kam një informacion paraprak që është ndaluar autori dyshuar i kësaj ngjarje, gjithsesi të lutem merr kohë për ta verifikuar si informacione, nëse do të kemi të reja të tjera do të lidhemi sërish së bashku. Patjetër. Vjojmë të ime e të tjera zhvillime, heqja e disa banerave, televizija socialiste për integrim në fjerë ka shkaktuar tensione në këtë qytet. Drejtues të kësaj force politike akuzuan bashkinë se po provokon situaton duke shërbyer kryeministrit. Me bashkisë fjerë për të hequr disa banera të LSI-s ka shkaktuar përplasje mes kandidatëve për deputet të kësaj force politike dhe policisë bashkiake. Përfaqësuesit e LSI-s mësynë ambientet e brendshme të bashkisë, ndërsa kërkuan llogari lidhur me vendimin. Kandidatja për deputet e LSI-s, Keti Mehmetaj, deklaroi se ambientet e godinës ku ishte vendosur baneri janë marrë me qira dhe se veprimi i autoriteteve ka qenë i palishëm. Arsyeja pse do ishin baneret është se nuk do që t'i shikoj kryeministri. Kuam të takonim kryetarin e bashkisë Fierit. Kryetari i bashkisë Fierit nuk pranon të takohet me ne. Pse nuk pranon kryetari i bashkisë Fierit viktuar dhe të sqarohet për faktet? Me çfarë të drejte vjen sot një punonjës si bashkisë dhe provokon në mënyrë të paturp simpatizantët e një force politike duke prekur në mënyrë të palishme materialet dhe simbolet tona. A ka provokim më të madh se sa ky? Mehmeta tha se për banerat LSI është konsultuar me KQZ-n dhe se sipas saj gjithçka u bë për shkak të takimit që kryeministri do të zhvillojë në Fierë. Mbasi konsultimeve që ne patëm me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, me avokatët tonë dhe me gjithë ekspertët e fushës, ne kemi kthyer një përgjigje bashkisë së Fierit me datë 16 ku bëjmë të gjithë parashikimet se si materialet që ne kemi vendosur janë në plotësim të plot me ligjin dhe në dakordësi të plot me ligjin dhe që nuk ka askush të drejtë që t'i prek ato. Sot, para se të fillon takimi kryeministrit, i cili vjen sot në Fier, me çduket e ka alergji të shikoj lëvizjen socialiste për integrim, me çduket e ka problem edhe një banere të merron, jo thjesht njerëzit, jo thjesht përpjekja që ne po bëjmë, po edhe një banere të merron. Pas debatit, banere i LSI-s u vendos sërish në vendin ku ishte.
Edi Rama akuzoi kundërshtarin politik se mban njerëz të botës së krimit në makina që shoqëroi në fushat. Kryeministri kërkoi banorëve të njësisë numër 2 në Tiranë të votojnë Partinë Socialiste me qëllim që Shqipëria të mos kthehet pas. Kryeministri Edi Rama akuzoi krye opozitarin Lurzi Basha se në makinat me të cilat u dhoton për fushat elektorale fshihen njerëzit që u ka premtuar hapjen e bingove dhe mbështetjes së botës së krimit. Brenda atyre makinave janë ata që mezi presi 25 pritin për t'i hapur bingot, me emër dhe me mbi emër. Ja u ka premtuar. Do vinë ata të drejtorët e policisë që nxirin në përprita, oficerët e policisë që vriteshin dhe nxirin në përprita se lajmëronin përpara kriminalët që shkonin forca speciale për t'i kap. Kush i vriste ata që gjendeshin komplet zbuluar përballë kriminalëve? I vriste tradhtia. Tradhtia e kujt? Tradhtia atyre që janë në ato makinat mrena që organizojnë autokolonën, që organizojnë fushatat. Arsye këto që sipas Edi Ramës çdo votë tjetër përveç asaj për Partinë Socialiste është kthim në sistemin famë keq të piramidave. Lulin fakt jetën e ka pas fjoll, s'ka bëj punë deri më sot edhe vetëm është ngjit si kukulla që e majnë me të mira. E gjeti Saliu kukullën që t'ja u nxjerrë shqiptarëve përpara ti thot Partia e Re Demokratike. Po mirë Saliu, po u bashku dhe krushku tjetër, Iliri, janë dy, e kur disit kukullën, si mbas rastit dhe dëshirës, edhe Luli i herbohet Batman, që thot, do kërcej tek qatia e kryeministrisë do ta marim, pas zgjedhje, sepse populli e ka vendosur. Dhe po ky Batman bëhet Barbie, me flokë zeza, bëhet Barbie, edhe shkon kudo, edhe ju këndon një nullat e jetës re që do vi, mjafton që ju t'ja jep një të të shkret vot. Akuzave të Partisë Demokratike se në 8 vite qeverisje, rilindja u kujdes vetëm për fasad, Edi Rama tha se pak të ndëryri as një investitor apo turist nuk do t'i këthende syt nga Shqipëria. Nuk kanë lidhje këta me qytetin, nuk kanë lidhje me të bukur, nuk kanë lidhje këta thonë fasada. Po mi më lull, me që fasada që ka kotë, po mos e përdorë më gjelin, lej flokët pa krefë. Gjelin, po. Ti vetlat, po. Ti pudrën, po. Ti oklain, po. Po lej mërë gjitha këto. Lej po si puna ima atere ku isha i vogël. Dil haptas. Me zbanorve të njësis 2 të krye qytetit, ishte dhe një qytetar që si pas krye socialistit ndodhe në tualet kur i thiri Rama ik. Ishte një nga dera banjos që vërtiti Rama ik është britma e kapslëkut. Edhe mund ta ketë një çlirim të përkohshëm. Lulin Zibasha ishte sot në Korçë dhe Bilish ku kërkojnë mbështetje për opozitën 25 prill. Ai tha se Shqipërisi ka ardhur koha për ndryshim për të dhënë fond sipas korrupsionit dhe mashtrimit 8 vjeçar të qeverisë Rama. 4 ditë para zgjedhjeve, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka ftuar qytetarët e Korçës të mbështesin opozitën 25 prill. Gjatë një takimi në këtë qytet, Basha numëroi ato që ai cilson premtimet pambajtura e dështime të rivalit politik Edi Rama. 8 vite ngjecje në vend. 8 vite izolim. Nuk mbaruan as rrugën që jetën gati me projekt dhe financim. Qukës qafloç dhe brez tani 4 ditët e fundit, fshat më fshat duke premtuar aeroporte, janë ditët e fundit, sepse të djelen, ja kthejm Korçën korçarve, ja kthejm Shqipëri shqiptarve. Basha u ka sqaruar qytetarëve të Korçës programin e Partisë Demokratike duke premtuar së pari përfundimin e procesit legalizimeve. Me votën tuaj për numrin, ne do të mundsojmë që jo vetëm të përmbyllim procesin e legalizimeve, po të riaktivizojmë ekonominë tonë, duke hequr taksat abuzive, taksën mbi karburantin, 220 lek mbi litër, i cili shndrohet në biftek tek nuksreti, faturat e kriputa të energjisë, amnistinë e plot për 350.000 familje, kulari i të cilave rëndon 28.000 lek muaj për muaj, për paguar luksin e qeveritarve. Ndërsa në Bilisht, Basha premtoi 100 milion euro çdo vit për sektorin e bujqësisë. Me qeverinë e re që do të votoni me 25 prill,
edhe ju, si fermerët, si vlezrit e motrat tona shqiptarë, në Maqedoninë e Veriut dhe në Kosovë, do të keni subvencione. Subvencione për njësi prodhimi, pa burokraci, pa abuzim, pa ndërmjetësim. Nga bileshti, Basha u ka përthirë qytetarëve të mos i besojnë edhe 4 vjet, një politikani që në 8 vita nuk bëri asgjë për ta. Disa shoqata biznesi janë përbashkë për të kundërshtuar ligjin e ri për shtrëhimin social, i cili detyron ndërtuesit që 3% të sipërfaqes ta kalojnë për familjet në nevojë. Ata e konsiderojnë nismën antikushtetuese. Komuniteti biznesit është bërë në blok për të kundërshtuar një nen të ligjit për shtrëhimin social, i cili detyron ndërtuesit të japin 3% të objektit për familjet e pastreha. Një ligj i tillë rrit më tej çmimin e banesave në vend, por jo vetëm, ai është edhe antikushtetues. Nëpërmjet një deklarate përshtyp, disa shoqata në vend, si ajo e ndërtuesve, dhoma e tregtisë dhe industrisë, Biznes Albania e të tjerë, kërkojnë shfuqizimin e këtij neni, të cilin e konsiderojnë një taks të dyfisht për sektorin e ndërtimit. Ligji në fjalë është duke u shqyrtuar në gjykatën kushtetuese, e cila ende nuk ka arritur në një vendim final. Bizneset thonë se hapi i parë që do të ndjekin është që kjo kosto do të reflektohet si një zëmë vete në kontratën e shitbleris së objektit. Në këtë mënyrë, qytetarët do të evidentojnë se çmimi për metër katror është rritur si pasojë politikave fiskale të qeverisë dhe jo nga ndërtuesi. Nga ana tjetër, bizneset apelojnë që solidariteti për familjet në nevojë, që kërkon të tregojë qeveria me këtë ligj, nuk mund të jetë barë vetëm me biznesin e ndërtimit, por ai duhet të shtrihet për të gjithë tatimpaguesit e Republikës së Shqipërisë. Një nisëm e tillë duket sikur i vjen në ndihmë komuniteteve në nevojë, por nga ana tjetër ajo penalizon çdo familje shqiptare që po kërkon të blejë një shtëpi pasi çmimet do të rriten ndjeshëm. Ndërtimi është një nga sektorët që mban një peshë të konsiderueshme të barrës së taksave, të cilat vitet e fundit janë rritur ndjeshëm dhe janë një nga shkaqet e rritjes së çmimeve të ndërtimeve në vend. Taksistët i kërkojnë Ministrisë së Shëndetësisë që të përfshihen në grupet e vaksinimit. Drejtuesit e sindikatës këmbgulin se pavarësisht zbatimit të protokolleve të sigurisë, punonjësit e këtij shërbimi ndjehen të rrezikuar. Punonjësit e taksive i kanë kërkuar Ministrisë së Shëndetësisë të përfshihen në grupet e riskuara për të nisur sa më shpejt nga procesi i vaksinimit. Ata shprehen se kontakti i vazhdueshëm me qytetarët gjatë ofrimit të shërbimit i ekspozon ndaj infeksionit. Distanca është 80 cm, jo 1 metër mrapa. Para e ke 40 cm fytyrën e tjetrit, e kupton? Prandaj jemi shumë të rrezikuar. Një, dy ose tre kanë përfunduar fatalisht. Kemi çdo ditë kontakte me njerëzit, hipin çuna të rinj, pleq, plaka, domethënë lloje të ndryshme njerëzve. Edhe ne shumë duhet të vaksinojmë si gjithë të tjerët sepse risku është shumë i madh. Sado që të mbrohemi, prap ajo duhet bërë, sa më shpejt si gjithë të tjerët. Se edhe neve jemi taksëpagues, mos na lëm mbas dore. Kreu i Sindikatës Shqiptare të Taksive tha se marrjen e vaksinës e kërkojnë edhe për të ofruar një shërbim sa më të sigurt dhe për të ndalur përhapjen e virusit nëpërmjet tyre. Është problem se ne jemi në shërbim 24 orë non-stop, 24/24 dhe ne jemi një hall që e përhapim infeksionin, se ne gjendemi kudo, marrim klienta edhe shkojmë. Me heq këtë hallkën e infektimit të klientave të popullatës, edhe shoferi i taksisë të jetë i vaksinuar, të jetë mirë me shëndet që të bëjë shërbim publik tamam, kërkuam paraqitëm një kërkesë të ekspertëve dhe nuk kemi një muaj që kemi paraqitur dhe nuk na ka ardhur asnjë lloj përgjigje deri tani. Edhe pse është respektuar protokolli i sigurisë ndaj sëmundjes, Cara shprehet se kanë patur raste ku shoferët e taksive kanë transportuar edhe njerëz të infektuar. Po thjesht gjithë taksit në gjithë Shqipërinë kanë transportuar dhe transportojnë. Edhe me DNI ne kemi, edhe me DNI kemi marrë dhe kemi dërguar pavarësisht se ne kemi zbatuar rregullat komunitetit eksperteve që ka dhënë për dezinfektimet, për mbajtjen e distancës, për dërezët, maskët që janë. Sipas kreut të sindikatës, në të gjithë vendin janë mbi 3000 taksi të shërbimit publik 4+1, të cilat operojnë në 14 bashki të vendit. Ndërsa Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar një ditë më parë se së shpejti do të nisë injektimi i vaksinës te punonjësit e transportit urban.
Ministri I Gjerman për Europën, Mikael Roth, u shpre kundër një propozimi sloven për ndryshimin e kufive në Balkan, a I tha se këto zhvillime janë të rrezikshme pasi mund të prodhojnë konflikte. Pas debateve të kohëve të fundit mbi ndryshimin e kufive në Ballkanin Perëndimor, ministri Gjerman për Europën, Mikael Roth, I konsideron zhvillimet fantazi dashakeqe që cënojnë qëndrueshmërinë në rajon. Duke folur për Deutsche Welle, Roth siguron se qeveria slovene është tërhequr nga ide të tilla. Ja, es kann bei der Rechtsstaatlichkeit und bei der Demokratie. Ndryshimi I kufive nuk zgjidh asnjë problem në Ballkanin Perëndimor. Përkundrazi, do të ishte shumë I rrezikshëm dhe do të kërcënonte rihapjen e kutisë së Pandorës, e cila është plot konflikte. Prandaj jam I qetësuar që qeveria slovene është distancuar qartazi nga fantazitë për ndryshimin e kufive, sepse askush në Europë nuk mund të ketë interes për këtë. Ministri Gjerman për Europën gjithashtu garanton se propozimet të kësaj natyre nuk do të jenë pjesë e diskutimeve në Bashkimin Evropian dhe se strategjia e zgjerimit nuk parashikon asnjë ndryshim kufish. Pozicioni im është I qartë. Fantazitë për zhvendosjen e kufive më në fund I përkasin një herë përgjithmonë një të kaluar e të dështuar. Strategjia e zgjerimit dhe strategjia e Bashkimit Evropian dhe ajo ndaj Ballkanit Perëndimor nuk parashikojnë asnjë demarkacion të kufive. Kjo është një gjë e mirë dhe duhet të qëndrojë kështu. Mikael Roth gjithashtu shtoi se Bashkimi Evropian e ka treguar në çdo rast se qëndron në mbështetje të Ballkanit Perëndimor. Sipas tij, procesi I Berlinit gjithmonë duhet të mbështetet me projekte konkrete dhe të prekshme që perceptohen pozitivisht nga njerëzit në rajon. Një marrëveshje nënshkruar në Beograd me qeverinë serbe I siguron Maqedonisë së Veriut vaksinën ruse Sputnik 5. Ky hap pritet të përshpejtojë procesin e vaksinimit në vendin fqinj. Maqedonia e Veriut do të furnizohet me vaksina përmes Institutit Serb të Virologjisë Torlak, ku ka filluar prodhimi I vaksinës ruse dhe deri në fund të vitit pritet që të nisë edhe prodhimi I vaksinës kineze Sinopharm me kapacitet 1 milion doza për një muaj. Marrëveshja u nënshkrua në Beograd nga dy ministrat e shëndetësisë. Për çdo hap tjetër apo porosi tjetër e vaksinimit që duhet të bëjmë në të ardhmen, adresa e parë që do të drejtohemi do të jetë ky institut dhe besoj që sipas nevojës do të ketë kapacitet të mjaftueshëm dhe për ne që të na furnizojnë me vaksina në periudhën pas një viti. Ndërkohë, sipas ministrit serb Zlatibor Lončar, rreth 15.000 shtetas të Maqedonisë së Veriut janë vaksinuar tashmë në Serbi. Qytetarët e vendeve fqinje që janë vaksinuar në vendin tonë do të munden që të marrin edhe dozën e dytë. Kjo është më e pakta që mund të bëjmë për t'ju ardhur në ndihmë. Ne I kemi të dhënat e të gjithë qytetarëve dhe nëse bijem dakord, mund t'i dërgojmë dozat e dyta në vendin përkatës. Duke prezentuar si gjest mirënjohjeje ndaj Serbisë, qeveria e Maqedonisë së Veriut ka vendosur që qytetarët serb të lirojnë nga taksa rrugore nga 15 qershori deri më 15 gusht. Për këtë ka reaguar partia opozitare shqiptare Alternativa, e cila thotë se kështu bëhet diskriminimi I qytetarëve të vendit. Po ashtu, shkupi zyrtar në përpjekje të nxitjes së turizmit në vend ka vendosur që turistëve të huaj të mundësoj pa pagesë testin PCR. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit, si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkëndajemi këtu, mirupafshim.